ditës në RTS 24 është Armela Krasniqi, kryetare e AMAS. Falenderoj që na e bashkuar në studio për të biseduar për disa çështje të rëndësishme që lidhen me median. Faleminderit shumë për ftesën dhe është kënaqësi gjithmonë të jem në ambientet e një televizioni ku kam punuar. Do doja në fakt ta nisim me një koncept që mua më pëlqen shumë, është media literacy, tani në shqip edukimi mediatik. Dhe për të cilën ju keni nisur një fushat. Ajo që më ka bërë përshtypje është mosha që keni përzgjedhur. E keni nisur me kopshtet, moshën 56 vjeçare. Pse keni zgjedhur pikërisht këtë kategori? Në fakt ne menduam që edukimi mediatik është i rëndësishëm, siç e dim, për të gjithë popullatën, jo vetëm për moshat e vogla, por menduam që fillimisht të adresoheshim prindërve, pra ta nisim që nga gjeneza, që nga ata prindrit të cilët kanë fëmijët të grup moshës 5 deri në 6 vjeç. Duke parë rëndësinë e informimit, duke parë rëndësinë e njohjes, aftësive që duhet kenë këta prindër që janë duke rritur këtë gjeneratën e re dhe mundësinë dhe pamundësinë e tyre për të njohur me shumë, le të themi, mundësi që vetë platformat ofrojnë, ne ju drejtuam drejtorisë së pari, drejtorisë kopshte dhe qerdhëve në bashkinë e Tiranës, me cilët gjetëm një bashkëpunim shumë të mirë, e mirë kuptuan me njëherë rëndësin e këti procesi. Dhe në fakt në të gjithë këtë ne e quajmë fushat, mua nuk do të më pëlqen të fushat, pasi është një nga detyrat e institucionit ton të informoj dhe të edukoj që se si të kenë një analizë kritike ndaj gjithçka që marrin si pjesë të informacionit të përditshëm, sigurisht jo vetëm fëmijët e vegjël, por edhe të gjitha grup moshat e popullatës. Dhe e kemi nisur aty duke folur me prindër, dhe ajo që është interesante është që nuk ka vetëm nënat të interesuar, por ka dhe babalar të interesuar, të cilët vinë në takimet e AMAS, janë 20 kopshte të bashkisë të Tiranës, të cilat janë organizuar edhe pas orarit, le të themi që ata marrin fëmijët, kanë ndënjur aty. Ndërkohë ne po i ndjekim edhe pamjet nga këto takime që ju keni zhvilluar, pra janë takime ku marrin pjesë prindër të kësaj grup moshe për të informuar për problematika me cilat mund të hasen fëmijët e tyre, por edhe për të patur ata më shumë informacion, apo jo? Dhe nëse do flasim për problematika me të cilat fëmijët përballen, do thosha duke nisur që nga bullizmi kibernetik, që nga vjedhja e identitetit, siguria kibernetike, e cila shumë shpesh është, le themi, e pa garantuar, lojrat që luajnë fëmijët, me kë bisedon fëmija online, pra janë të gjithë këto përbërës, për të cilët ne ju jemi drejtuar prindërve, të cilët duhet jenë sa më të kujdesshëm, duhet që të kontrollojnë kohën fëmijëve të tyre, apo edhe të kufizojnë kohën. Jam kurioze të di, a ishin prindrit të përditësuar me këto informacione që ju i quat, a e kishin, dhe çfarë problematika është paraqisin ata? Prindrit zakonisht, duke qenë se edhe jeta është shumë e shpejtë, zhvillimi i teknologjisë është shumë i shpejtë dhe edhe ata që janë ndonjëherë të fushës disa gjëra nuk i dinë sepse s'mund t'i dish të tëra. Por ne jemi fokusuar duke ju thënë prindërve që t'i gjejnë kohë fëmijës edhe për lundrimin internet, por edhe për lojrat të tjera sociale, për bashkëlexim, për situash për t'ia zënë kohën fëmijës me shumë lojra të tjera, patjetër nuk mund të thuash që hiqe. Mos ne e dim shumë mirë që nuk funksionon as te fëmijët e vegjël, as te fëmijët më të rritur. Prandaj u kemi kërkuar prindve që ta monitorojnë procesin, të rrim fëmijës aty, të kenë mundësi që ta kontrollojnë fëmijën edhe tek një lojë online. Nëse ka një chat, pra ka një mënyrë bisedore kjo lojë online, të dinë me kë flet fëmija e tyre.
Tani, ju po i përgatisni për ato që i pret në vitet e ardhshme, edhe e keni filluar me prindrit e kësaj grupmoshe. Moshat e vogla 6 vjeç, unë besoj që patjetër që luajnë online, nuk janë fëmijë që nuk luajnë. Na pëlqen apo nuk na pëlqen ta pranojmë? Duam apo s'duam, luajnë online. Dhe sigurisht që prindi duhet ketë një kohë për le të themi për internetin, për netin, po duhet ketë edhe një kohë për bashkëbisedim me fëmijën. Duhet i rri fëmijës sa më pranë. Sigurisht, AMA ka publikuar, nuk ka vajtur thjesht me duke ju dhënë. Unë i pash disa video sensibilizuese, patjetër, që ndoshta ato janë ato që i servirem fillimisht. Videot patjetër, por në këtë fushat ne kemi publikuar edhe shumë flet palose, të cilat janë kështu si libra të vegjël që mund t'i shfrytëzojnë prindrit në çdo moment, i kenë aty në shtëpinë e tyre dhe të shikojnë. Prindrit kanë qenë shumë të interesuar në këtë fushat. Të gjithë kanë pasur këtë kërkesën, si monitorohet, si kontrolohet, si mund të bashkëndaju në të njëjtë llogari me fëmijën tim, si ta monitorojun se çfarë aktiviteti është duke kryer online. Pasi jo të gjithë prindit janë të informuar që platformat shumë nga këto metoda të kontrollit i lejojnë. Edhe pastaj është shumë e rëndësishme që disa nga platformat, fëmijët që janë 6 deri në 10 apo 12 vjeç nuk duhet t'i frekuentojnë. Për shembull, nëse flasim për platformën TikTok, e cila rend zakonisht shumë e hapur në moshat e vogla, në fakt vetë platforma të thotë duhet të jesh mbi 13 vjeç. Nëse ti e shef fëmijën tënd që ka një adresë të tillë, duhet t'ia mbyllësh. E nëse nuk arrin dot t'ia mbyllësh me bashkëbisedim, monitoroje. Mund të vini emailin tënd në çdo moment përmbajtja që fëmia jot sheh. Në fakt ka edhe një sesion të shtuar Enkas për fëmijët që lidhet me pjesën e transmetimit, pra që është miratuar vitin e kaluar. Çfarë sjell kjo? Në fakt fëmijët janë le të themi një nga pikat apo themelet e punës së institucionit tonë. Nëse do ne kemi dy, le të themi, dy njësi brenda institucionit, edhe pse të vogla në numër, që janë të dedikuara kryesisht, një është për analizën dhe përmbajtjet audiovizive, pra që bën monitorimin kryesisht, ndërsa struktura tjetër është Këshilli i Ankesave, e cila është një strukturë e pavarur, ka vendimarrje të pavarur brenda institucionit dhe merret kryesisht me ankesat që vijnë nga individët. E nëse do t'i referohemi shifrat, vetëm gjatë vitit të kaluar janë kryer 114 monitorime kryesisht dhe në 49 raste janë verifikuar shkelje. 33% të rastave kanë qenë shkelje të etikës dhe që kanë pasur lidhje me mbrojtjen e të miturve. Ndërko, nëse do të flasim për Këshillin e Ankesave, gjatë vitit të kaluar, ka pasur një numër të shtuar të ankesave në masën 7.9%. Për çfarë çështje? Në përgjithësi, krahasuar me 22-shin, le të themi numri i ankesave është rritur në vlerën 7.9%. Një ndërgjegjësim më i madh për t'u drejtuar institucionit, pasi dhe institucioni është shumë proaktiv dhe reagon me njëherë ndaj të gjitha ankesave që i vinë qoftë nga individ, qoftë nga subjekte, le të themi kompani të ndryshme, apo nga institucione, nga OJQ, varet se nga vinë ankesat. Megjithatë, ajo që është e ndryshme gjatë vitit 23, në raport me vitet e shkuara, do thosha se 59% e ankesave ishin për shkeljen e të drejtave të njeriut dhe etikës së komunikimit. Por nëse do të shikonim në totalin e ankesave, 89% e ankesave kanë ardhur nga individ. Nëse vitet e kaluara, le themi ndahej ajo torta e ankesave ndërmjet atyre që ankesave që vinin kryesisht nga institucione apo OJQ, organizata të ndryshme të shoqërisë civile, në vitin 2023 kemi pasur 89% e ankesave nga individ, të cilat
kanë marrë përgjigje në kohë sipas kërkesave të ligjit. Dhe 16.4% e ankesave kanë qenë sa i takon mbrojtjes së fëmijëve dhe privatësisë së tyre. Pra janë të gjitha këto le të themi përbërës të punës tonë të përditshme, të cilat patjetër na kanë shtyrë drejt përmirësimit të gjithë kuadrit ligjor. Ju siç e dini, ne përmirësuam kodin e transmetimit gjatë vitit në korrik të 2023-shit, madje u miratua edhe në bordin e AMS kodi i ri i transmetimit. I cili ka dhe këtë sesionin e shtuar ka një për fëmijët. Ka një seksion të dedikuar se nuk ka pasur edhe kodi i vjetër, por ky është përmirësuar në masën 60%. Duke u referuar të gjitha konventave, duke u referuar të gjitha vendimeve të gjykatave europiane, i kemi marrë, le të themi, në mënyrë shteruese, edhe e kemi forcuar jashtëzakonisht shumë komponentin e mbrojtjes së fëmijëve. Sigurisht kemi shtuar edhe tre komponente të rinj në kodin e transmetimit dhe sa i takon luftimit të diskriminimit dhe promovimit të barazisë gjinore, ishte një seksion i cili nuk ekzistonte. Kodi i vjetër ishte miratuar në vitin 2017 dhe prandaj nevoja për të rifreskuar kodin ishte e domosdoshme. Po ashtu një seksion i rëndësishëm që është shtuar është parandalimi dhe luftimi i gjuhës së urrejtjes në transmetimet audiovizive. Sigurisht janë fenomene të reja, me të cilat ne patjetër. Dhe sigurisht që ne jemi duke operuar në bazë të kodit të ri të transmetimit prej korrikut të vitit kaluar. Mirë, tek pjesa e medjave i tregut audiovizive, medjave audiovizive, shqetësim mbetet edhe pirateria, ka përshtypjen e drejta e transmetimit. Si është situata sot në vendin tonë? Në fakt është një pikë që le themi, ne jemi detyruar të gjejmë një qasje ligjore, të ndryshojmë legjislacionin. Ligji i institucionit ton është i vitit 2013, i patjetër i amenduar me direktivën europiane, e cila kishte të bënte vetëm me shërbimet audiovizive, pra ushtua si komponent i ri video sharing platforms apo platformat e shpërndarjes së videove. Por, sa i takon piraterisë, ne kemi një presion, le të themi, apo ankesa të vazhdueshme nga mbajtësit e të drejtave. Nga mbajtësit e të drejtave në vendin tonë, që fillojnë që nga televizionet, deri te prodhuesit e filmave, e mos vazhdojmë tutje. Dhe, pa tjetër, ne nuk mund të rrim duar kryqë, kur ligji është miratuar, ka qenë periudha... Në masat administrative? Ka qenë periudha e analogut. Ne aplikojmë masat administrative të cilat janë nga 10 deri në 20 milion lek nëse ne konstatojmë pirateri, por çështja nuk është kaq e thjeshtë, pasi pirateria sot ka marrë një formë tjetër. Ajo tashmë kryhet nëpërmjet internetit. Dhe janë Internet Service Provider, apo si që themi me akronimin e tyre ISP. Dhe janë ISP-t të cilat janë kthyer në një shqetësim për autoritetin, por në radhë të parë për mbajtësit e të drejtave, të cilët në rrugë ligjore, le të themi, kanë të drejtën e tyre të ankohen dhe të kërkojnë një punë më të thelluar nga autoriteti për këtë çështje. Dhe sigurisht, ne jemi, le të themi, ne duhet të rimodelojmë ligjin, duhet ta ridraftojmë ligjin. Kemi parë tashmë modelin italian, madje jemi referuar ligjit të fundit që Agcom, pra AMA në Itali, ka miratuar në 8 gusht 2023-shit. Kemi parë çfarë bën Franca me këtë fenomen, pasi nuk është një fenomen që shtrihet vetëm në Shqipëri, është fenomen mbar botror. Dhe si janë qasur autoritetet e tjera regulatore këti fenomeni dhe si e kanë luftuar. Kemi parë modelin kroat po ashtu
dhe modelin portugez dhe në bazë të këtyre modeleve, pra si i është qasur, le themi, modelet më të mira dhe që ngjajnë. Patjetër, po edhe që ngjajnë, që jemi dhe më afër, le themi, dhe problem kulturalisht dhe problemet mund të kemi dhe pak a shumë si të njëjta. Dhe duke parë të tërë këto modele, kemi bërë draftin. Draftin e ligjit me këto ndërhyrjet e reja ligjore që ne mendojmë se do të na përmirësojmë punën tonë, tashmë e kemi në fazën e konsultimit publik, kemi pasur patjetër kërkesa nga OSHMA të ndryshme, pra nga aktorët të cilët janë të prekur apo të prekur indirekt nga ky, le themi, draft ligj dhe do të presim deri në fund, pasi duam, gjithmonë kemi synuar që çdo ndryshim ligjor të bëhet në mënyrë shteruese. Mos kemi nesër, le themi, pretendime, jo e dia, jo se dia, jo po pse s'më erdhi në këtë formë, jo pse s'më erdhi në atë formë. Ne kemi komunikuar me tryeza patjetër, ua kemi çuar zyrtarisht, ua kemi çuar patjetër përmes postës elektronike, e kemi publikuar edhe në faqen e AMS, pra transparent është e plot për këtë proces që po ndodh. Dhe shpresoj që shumë shpejt ti dërgohet kuvendit pas procesit. Një nga çështjet që do doja të flisja edhe për ta përmbyllur këtë bisedë lidhet me matjen e audiencës që me thënë të drejtë nuk është direkt një kompetence AMAS, por juve keni qenë promotor për të organizuar ato takimet e para mbaj mëntun me të gjithë aktorët që të nxisni ngritjen e një sistemi të matjes së audiencës që në Shqipëri ka munguar ose është bërë në mënyrë të fragmentarizuar, po e quaj unë? Le të themi në mënyrë jo shumë të besueshme nga gjithë aktorët e tregut. Okej, edhe kështu mund ta quajmë. Sepse dikush besonte në ca të dhëna, dikush besonte në ca të dhëna, por nuk ishte një matje e cila ti përbashkonte gjithë. Po, e gjithë pranuar. Kusht nuk isha parasysh që kampioni ka qenë i vogël edhe patjetër, edhe problematika mund të ketë pasur. Si ka ecur si proces deri tani? A kemi diçka konkrete? Është futur në shina? Tani që ti themi gjërat ashtu siç kanë qenë, jo të gjithë kanë qenë të gatshëm ti nështrohen matjes së audiencës. Gjithmonë kanë preferuar që të ecin me perceptime, unë i pari, unë i pari, unë i dyti, unë i treti. Në fakt sot pas bisedave formale dhe informale, mund të them me kënaqësi se të gjithë aktorët e tregut janë tashmë në një mendje që duhet patjetër matja e audiencës. Matja e audiencës të jetë një të bëhet le të themi nga një kompani apo të jetë një instrument i gjithë pranuar nga të gjithë aktorët e tregut. Jo vetëm nga OSHMA-t, pra nga ofruesit e shërbimit audiovizivë, po të jetë e gjithë pranuar edhe nga kompanit e reklamave, pasi dhe ata janë pjesë e procesit. Kështu që ne e kemi nisur që në dhjetor të vitit kaluar, në 15 dhjetor kemi bërë tryezën e parë, ku i thamë të gjithëve, qoftë transmetues toks, më falni, që janë në platformat e mbështetura, pra që kanë rjete numerike, qoftë OSHMA-t e mbështetura, por edhe IPTV, OTT të gjithë i thirëm në një tryezë të madhe, dhe ju thamë, kemi ndërmend që të nxisim këtë proces, t'i japim sforco këti procesi dhe t'a bëj Shqipëria. Pa tjetër është edhe në udhërëfyesin e Shqipërisë. Êshtë edhe një proces i shtrejnë të duhet të në ngritja e një sistemi të cilë? Pa tjetër është me kosto dhe të paktën si që është para parë dheri tani të gjithë janë duke trokitur, po nuk pëshojmë në një dritë për financim. Me gjitha të është një detyr që ne duhet t'a kryhim në udhërëfyesin rëfysin për bashkimin Europian Rule of Law për vitin 2024, kemi, le themi, si një detyr të shtruar matjen audiencës për vitin 2024. Nuk është kaq e thjesht, kemi pasur shumë diskutime, kemi pasur dhe tre tryezat të tjera për gjatë vitin 2024 për të ngritur Komitetin e Përbashkët të Industrisë. Në fillim u krijua grupi i punës, nëse mbani
mend në fillimet e janarit u krijua grupi i punës, i cili më pas ra dakord për formulën që do të jetë Komiteti i Përbashkët i Industrisë. Komiteti i Përbashkët i Industrisë tashmë, siç mund të jeni ndjeni, është i përbër nga tre televizionet, të cilat kanë licencë kombëtare, nga tre televizione që kanë licencë lokale apo rajonale, nga televizioni publik dhe nga dy patjetër nga dy, jo, nga dy agjenci të reklamave dhe jemi në fazën përfundimtare. Dje ju kemi bërë të ditur të gjitha mediave rajonale dhe lokale për se cilët do t'jenë si pas kriterëve që ata përcaktuan, pas e morëm të dhënat zyrtare nga institucionet të ndryshme të administratës, kemi letemi ka da një renditje dhe se cilët do t'jenë tre televizionet që në vitin e parë ushtrimor të matjes së audiencës do t'jenë pjesë e Komitetit të Përbashkët të Industrisë. Pra, jemi në këtë pikë... Po thuaj se jemi drejt fundit të krijimit të komitetit. Komiteti më pas do të veproj, do të regjistrohet në gjykat. Do të veproj komplet i pavarur nga institucioni regulator. Sepse institucioni regulator nuk mund tjetë më pjesë e proceset. Nuk mund të votoj për ta. Nëse gjejmë financim vitin e parë, do tjetë fantastike. Nëse nuk gjejmë financim vitin e parë, sepse viti i parë është viti më i vështirë. Pasi... nuk dim se sa përqindje ka se cili në tregun audiovizivë. Nëse do dinim sa përqindje ka se cila o shumë, ajo shumë e thjesht në bazë të përqindjes, paguhet edhe matja. Do të ndahej shumë thjesht. Në këto momente jemi në këtë ngërç, por të hap pas hap e themon. Shpresojmë që ta kemi edhe ne matësin e audiencës shpejt, që do të rregullon të shumë gjëra në tregun mediatik. Është shumë, shumë e rëndësishme. Nëse do të dish për qëndrimin e mediatik, nëse do të dish ku të qosh reklamën tënde, nëse do të dish cili është financimi i televizionit, ka shumë instrumente që vinë si pjesë e transparencës për shkak të matjes audiencës. Zonja Kresni, që unë ju falenderoj shumë që ishit bashkë me mua në RTS24 dhe që prekëm disa çështje të rëndësishme që lidhen me tregun e mediave audiovizive. Shpresoj t'i kemi informuar ata që na ndoqën. Faleminderit.